kako mi je ovo? Puta, uđi što mi je. Thank you.
university that started in Greenfields, grew up in the University of Intelligent Buildings. It continued using 3.0 personalized approach and now keeps on focusing improving the quality of learning. The SEU of today is not the SEU of tomorrow, and for sure will be different. Mr. Prime Minister, ladies and gentlemen, it's my privilege on behalf of the university to wish you a warm welcome to the inauguration ceremony of the new rector, academician, Professor Dr. Abdulmenaf Begeti. Почитувани присутни, дозволете ми во име на нашиот универзитет да ви посакаме добре дојде на церемонијата на инаугурација на новиот ректор. Të ndëruar të pranishëm, më lejoni që në emër të universitetit t'ju dëshiroj mirëseardhje në ceremoninë e inaugurimit të rektorit të ri. I now have the honor of inviting on the stage the one person involved in all key moments of university life cycle from day one. Please join me in welcoming the President of the University Board, Professor Dr. Dennis Farrington. Poštovani predsjedatelj na vladateljna Republika Makedonija, indiroa premijer, indiro ministar, dear ministers, distinguished guests, staff and students. It's my honour and pleasure to welcome you all to this ceremony for the installation of the Rector of Southeast European University 2018. To start, I will make a few remarks. Although you have to indulge us older people somewhat, I'll try not to be on my feet for too long. First, a short story of mirrored glass and lights. As a young government official in the United Kingdom, I worked in an office where the windows were made of mirrored glass, so I could see out, but nobody could see in. But when I turned on the lights, I could not see out, but those outside could now see in, which was really for the best, as it turned out. Secrecy breeds suspicion and conspiracy theories. So let there be light. Everything we do must be open and transparent, just like the election of our new rector. This process is not accidental, but well planned and developed over the past 17 years. Key elements of our system of governance include the active participation of international members of the board, which I believe does bring some benefits. Currently, there are members from three countries: Slovenia, Professor Pavlos Gaga is here, the United Kingdom, and the United States. In its original form, the International Board had seven members from seven countries: Belgium, France, the Netherlands, Portugal, Switzerland, the United Kingdom, and the United States. This board, and particularly its president, firstly, the late respected Ambassador Max van der Stoel from the Netherlands, and secondly, Professor Dr. Rolf Dubs from Switzerland, was responsible for just about everything, from relations with the government, the appointment of the rector, all the way to car parking, which led itself to many hours of debate. As the first full-time Secretary General from 2002, working with the rector, Abazi, I put their decisions into effect in a way which we interpreted as correct, usually without consulting anybody. None of this was, of course, sustainable in the long term, so from 2004, our governance arrangements have gradually adapted to reduce the international component and involve our academic staff and students through the Senate more in academic and non-academic decision-making, and latterly in the important process of choosing a new rector. The remaining international members do not interfere in the academic work of the university, nor in the process of management, which is the business of the rector and his team, but they do try to bring some certainty of autonomy and freedom from political influence. This year, we had a very transparent election process with no mirrored glass, ably assisted by the Secretary General, Dr. Jevim Memedi, the external auditor, Mrs. Lubica Ioannidis,
and administration colleagues from different departments. I would like to thank them all for their contributions, including those who set up and maintained a link in the early hours of the morning for our American member, Professor Judith Ann Schofield McLaughlin, who I think is listening to us on the internet, who was in California. Her dedication to the procedure at 3 o'clock in the morning was highly appreciated. This all culminated in the board meeting where the three candidates impressed us with their ideas and their commitment to the fundamental ethos of our university, SEU, to be open, inclusive, non-political, and determined to enhance the quality of higher education for the benefit of our current and future students and the country as a whole. It was a difficult choice in a secret ballot, but we are confident in the outcome. Ladies and gentlemen, universities are unique institutions. If you haven't worked in one, you can have no concept of the challenges faced worldwide by demographic changes and the effects of information technology. They are places of transformation, places where lives are changed, places where knowledge is made and remade, and places where the future is forged. Universities are also places that are constantly being reshaped. Today we open a new chapter in our university's short history as we install our third rector, academician Professor Dr. Abdelmenef Bejeti. Most of you present today will know Professor Bejeti from his long period of service at SEU and the different capacities in which he has served both the university and your country over the past decades. I attended his PhD defence in the Faculty of Economics in Skopje in 2002. First time I'd experienced that procedure and not understanding a word he said in Macedonian, but recognising its quality nevertheless by the obvious regard in which he was held by his colleagues. More recently, I have been ably assisted by his work in the highly technical business of the Audit and Risk Management Committee. If you really need excitement at 5 o'clock on a Thursday evening, then try that committee. He, of course, understood everything that was being said in English about the complexities of Macedonian accounting practice by our external auditor, Mrs. Ioannidis, which is more than you could say for me. I would have been completely lost without his clear interventions, this time in English. At least I could be assured that we were compliant with every legal requirement in the Macedonian Book of Rules, and we were on a sound footing. On behalf of the University Board, I extend once again our warm congratulations on his election, and we look forward to working with him over the next 4 years. I thank the other candidates in the shortlist, Professors Blerim Reka and Vetan Latifi, for their contributions, and also Professor Hassan Yashari for entering the election process. It takes courage and commitment to put yourself forward for election to any public position, and I thank all of them. As I said, Professor Bejeti is our third rector. The first was academician Professor Dr. Alidin Abazi. Very good to see in full health today. Appointed by the International Foundation, the director of the SEU National Foundation in November 2000, and then elevated to the position of rector at a ceremony held in what is now the University Lounge in November 2001, on what has become our Foundation Day. In September 2010, he was succeeded by Professor Dr. Zamir Dika, who was originally the president of the National Foundation, and who was re-elected in 2014 for a second term. I take this opportunity to publicly thank him warmly for his service and look forward to his remarks later. As you all know, the designation rector as the chief academic officer of a university dates from the 13th, 14th centuries in France, Italy and elsewhere. It's common in mainland Europe and some other countries, the equivalent being normally president of the United States and vice chancellor, president or principal in the United Kingdom. The functions of the rector vary according to the laws and customs of the country, but generally, since the student revolutions of the 1960s, my time, fame, the 1960s, and what is called new public management, the role has developed in Europe to become the chief executive officer of institutions, which in some countries control very large resources from both public and private funds, amounting in some cases to hundreds of millions of euros. I dread to think what must be on the agenda of their audit committee. Our own rather more modestly funded institution has considered the rector to be its CEO from day one, which is why we appointed our first rector,
in a non-traditional way from a mixed academic and business background, and since then we have looked for evidence of ability in both academic work and management, well demonstrated by our rectors to date. The rector supports a board and senate in a variant of the bicameral system of governance developed by the International Foundation from one of the models current in England in 2001, approximated to a system developed by the Council of Europe in Kosovo in 2002, and which remains a feature of Kosovo's higher education law, now following one of the established trends within the European higher education area. Adjusting our model and our operations to the extent required of us by the new law on higher education of Macedonia, which is in some aspects different from the general European trend, has occupied us over the past few months, and we hope we have now arrived at a solution which preserves as far as possible a system which has undoubtedly brought success to our university. I am confident that our new rector will lead us through the next period of our development with the enthusiasm he has always demonstrated for our mission. Last but not least, we believe in Max van der Stoel's legacy. To quote in translation from the Nobel Prize-winning writer Antoine France, his 1896 speech to the Académie Française, "To accomplish great things, we must not only act, but also dream, not only plan, but also believe. We dream of great things to come, and we believe in SCU. Thank you all most sincerely for your support over the years, and let us now move to the real business of today. Falminderit, Pipa Glodram, thank you." I install you as rector of the Southeast European University. And now I'm going to invite the former rector, Professor Dieker, to hand over the key of the university to the new rector. There we are. Thank you, Mr. President. Van der Rit, Zlati rektor Dieker. Сега ја имам тоа задоволство за да поканам председателот на владата на Република Македонија, господинот Зорен Заев, да се обрати на овде. Повелете. Почитуван ректоре, почитувани високи представници на Универзитетот на Југоисточна Европа, почитувани министри овде присутни, ваши екселенции, амбасадори, академици, пратеници, почитувани професори, драги студенти, навистина е големо задоволство да бидам присутен на устоличувањето, на изборот на новиот ректор, на така познатиот не само во Македонија, не во регионот, не само во Југоисточна Европа, туку подалеко во Европа, на нашиот универзитет на Југоисточна Европа. Ми представува голема чест да денеска бидам присутен на овој свечен чин, да му честитам на новиот ректор, неговиот успешен мандат кој што предстои, да посакам да ги
додржи, но секако и да ги унапреди мисиите за кои што е формиран универзитетот, а тоа е секако да проектира висока наставно и научно-истражувачка дејност, која што овде во Македонија, по примерот на мултиетничко општество, ќе блеска во целиот овој регион. Знаете дека Универзитетот на Југоисточна Европа е еден од втемелувачите на едното општество кое што сите се трудиме низ годините да го градиме низ Македонија. Како човек и како политичар имам учено навистина од мисијата и целта на постоењето на Универзитетот на Југоисточна Европа. Јас верувам дека начело со новиот ректор, ректорската управа, но заедно со професорите и студентите ќе продолжите таа мисија и секако ќе унапредите. На Македонија и давате квалитетни кадри, затоа што тоа е необходно и тоа е најважно на Македонија. Младите на кои што ја оставаме Македонија е драгоцено богатство кое што токму извира ток од нашите универзитети. Посакувам универзитетот да нависти на сите меѓународни пракси, соработки со сите домашни универзитети, но и со универзитетите на секаде по Европа ги унапреди, за да донесеме уште по квалитетно знаење на нашите студенти овде, но секако и да испратиме знаење од нашата Македонија ширум Европа. Јас сум убеден дека символиката на трите листови кои што се поклопуваат овде, на делот кај што го поклопуваат, е токму срцето на Македонија, а сите три листа од остатокот ја покажуваат диагоналите, односно сите оние диагонали кои што испраќаат подадени раци на остатокот од светот надвор од нашата Македонија. Убеден сум дека генерациите кои што доаѓаат после нас, навистина ќе продолжат во духот на негувањето, на учење, на настава на повеќе јазици, како што тоа го прави универзитетот, и тоа на албанскиот, на македонскиот и на англискиот јазик. И знам дека во периодот кој што доаѓа, предводен универзитетот од еден висок академик, почитуван во нашето општество во кое што живееме и работиме, ќе значи само унапредување на неговиот квалитет. Сакам да сметате на подршка на вашата влада, на владата на Република Македонија. Секако ние партиципираме и символично со одреден дел на функционирањето на универзитетот, пораката која што заедно со министрот ја испраќаме, враќајте ни со поголем квалитет на студентите, ние ќе обезбедуваме дополнителна поголема и финансиска поддршка. Навистина, и ова пред која што ни е исправена денеска Македонија, со сериозноста на одлуките кои што ги носиме и на предстојниот референдум, е токму заради младите луѓе, заради генерациите кои што доаѓаат после нас, но универзитетите најповеќе знаат во државата што значи младоста, што значи иднината и што значи сериозноста да ја оставиме оваа држава на генерациите кои што доаѓаат после нас. Навистина, досега универзитетот блескаше од секој негов аспект, продуцирајќи одлични кадри во Македонија, кои што денеска се одлични службеници на Република Македонија од секој аспект, и во приватниот сектор, и во јавниот сектор. Нашите очекувања се дека тој квалитет и ќе расте во иднина, што е многу нормално, што е здраво за секоја држава. Ако навистина продукцијата на квалитетен кадар кој што овој факултет го испорачувал и продолжи да го испорачува, јас знам и ви ветувам дека Македонија ќе биде уште попријатно место за живеење на сегашните, но пред се и на идните генерации. Од името на владата, сакам на мојот пријател, на академик Абдулменав Беџети, да му посакам успешен мандат. Посакувајќи му успешен мандат, посакувам на целиот универзитет да посакам успешен период на функционирање. Секако, мојот фокус, фокусот на владата и на институциите на државата остануваат комплетно насочени кон професорите, кои што така несебично предаваат знаење на студентите, но дефинитивно најповеќе на студентите, кои што се генерациите, кои што не храбрат, дека навистина е вредно тоа што денешните ние генерации го работиме, дека има и на кој да го оставиме после нас. Посакувам навистина и успешен почеток на школската година и успешен мандат и да продолжи да блеска Универзитетот на Југоисточна Европа. Ви благодарам на сите. Благодариме.
Të nderuar të pranishëm, kam kënaqësinë që përpara jush të ftoj rektorin e deritanishëm, personin i cili udhëhoqi me këtë institucion për 8 vite radhazi, profesor doktor Zamir Dikën. Faleminderit Burbuqe. I nderuar rektor Bexheti, po që duan presidentin e vllatën Republika Makedonia, gospodin Zaev, i nderuar ministri i Arsimit Ademi, i nderuar ministër Dauti, i nderuar avokati popullit, të nderuar kryetar të komunave, dear president of the university board dhe antar të bordit të universitetit, i nderuar rektor emeritus Sabazi, të nderuar akademikë, po që duan i qlenovi në Akademia dhe Nauki i Umetnosti, të nderuar deputet, i nderuar komuniteti biznesit, të nderuar kolegë, staff dhe student të Universitetit Evropës Lindore, dear excellencies of the diplomatic corps in Republic of Macedonia, të nderuar kolegë nga universitetet si Motra në Maqedoni dhe në rajon, dragi kolegë të Universitetit e Republika Makedonia e regionët, të nderuar të pranishëm. Sot në këtë foltore, pas 8 vite si rektori këtij universiteti, gjendem në një rol të ri, atë të profesorit, që më jep rastin të bëj shkurt falënderime për periudhën që kaluam bashkë dhe t'ia dorëzoj e uroj rektorit të ri këtë privilegj që e përjetova unë. Sa i takon roli të ri të profesorit të shkarkuar nga bara e përgjegjësisë të udhëhecit të menaxhimit me këto resurse të mrekullueshme dhe të përfaqësimit të kësaj ideje unike të institucionit model të arsimit të lartë të Universitetit të Evropës Lindore, të them të drejtën, më pëlqen shumë. Gjëja e parë që bëra ishte ndryshimi i imidzhit tim, apo rikthimi në thojza lirinë akademike dhe pas të paktën 20 vitesh në funksione përfaqësimesh, rikthim në përfaqësimin e vetvetes në lirinë time. Ky transformim individual normalisht që ka nuanca edhe të refleksionit të gjithë kësaj përvoje në kuadrë të kontekstualitetit. Dhe atë, në kohën kur me një kolare apo kravatë dhe kostume zyrtare e me përkrahjen e grupeve të interesit, normalisht që këtu ka edhe përjashtime, njeriu në Ballkan për fat të keq mund të bëhet profesor, politikan, biznesmen, dhe kur të gjithë duke njësoj, unë përmes një copëze të imazhit tim dëshiroj të shpreh edhe një lloj revolte ndaj këtij fenomeni. Kjo me siguri se s'do të ndryshoj këtë sistem vlerash apo antivlerash sot, por është diçka individuale dhe ndjeva nevojën ta shpjegoj para jush të nderuar kolegë. Për 8 vjet rresht rektori i Universitetit të Evropës Lindore, far bashkëpunimit me çdo njërin prej jush, pa përjashtim, duke filluar nga bordi i universitetit, bashkëmenaxhuesit në rektorat, ekipit menaxhues të dekaneve dhe prodekaneve dhe udhëhecësve të administratës, fal çdo të punësuari në cilin do nivel dhe vend pune. Unë me përulësi e deklaroj publikisht para jush se më dhuruat përvojën më të vlefshme në jetën time dhe ju më ofruat momentet më të lumtura që një njeri mund t'i kalojë në një mjedis pune. Për këtë do t'ju jem falënderues përjetësisht. Falënderimi gjithashtu ju takon edhe të gjithë kolegëve rektorë të Universiteteve në Maqedoni dhe rajon, pa përjashtim, të cilët pa rezervë kanë qenë përkrahës dhe më kanë ofruar bashkëpunim të sinqert me një respekt jo vetëm kolegial, por edhe miqësor. Faleminderit. Po të njëjtën qasje dhe dyert e hapura gjithmonë kemi pasur edhe në Ministrinë e Arsimit dhe tek përfaqësuesit politik, pa përjashtim, prandaj falënderimi është edhe për ju zotin ministër, edhe për të gjitha institucionet publike që na kanë mbështetur deri më sot. Sa kaq një falënderim i veçantë i shkon edhe bashkisë ndërkombëtare për përkrahjen e pakursyer, të cilët gjithmonë na kanë shikuar si një institucion i përkthelur, si një krijesë për bashkët dhe pa të cilën përkrahje nuk do të ishim këta që jemi sot në botën akademike. Komiteti i biznesit, duke qenë gjithmonë pra nesh ushqeu tendencën për ndërtimin e produkteve të përbashkëta, që do të kenë ndikim edhe në sektorin real, prandaj përfitoj nga rasti që t'ju falenderoj për këtë kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e universitetit. Dhe pjesa e tretë, ajo më e rëndësishme e këtij adresimi, i takon bartjes së përgjegjësisë rektorit të ri, kolegut, profesorit të nderuar, dhe lirish mund të them edhe miku tim, profesor Abdulmenaf Bexhetit, zgjedhjen e të cilit shumica me të drejtë komentojnë si rektori natyral, apo vazhdimësia natyrale e këtij projekti unik. I dashur Menaf, rektori i nderuar, universiteti po e dorëzoi me më shumë sfida se sa mundësi. Je i zgjedhur për të udhëhequr me këto resurse të mrekullueshme dhe me këtë ide që të obligon. Në një kontekst të vështirë gjeopolitik, ekonomiko-demografik, me vlera të politizuara shoqërore dhe me një rjet jo konkurues të arsimit të lartë. Duke qenë i bindur se je vetëdijshëm për të gjithë këto sfida, kam besim të plotë se me përvojën tënde jetësore, me kulturën e punës dhe përkushtimin profesional, diapazonin e gjerë të përfshirjes edhe në sektorët tjerë që komplementojnë arsimin e lartë, me energjin e pashtershme që të ka siguruar një rjetë miqë që do të të gjendën gjithmonë afër për të përkrahur, do të arish të aqosh edhe më lartë i denë për Universitetin e Evropës Lindore.
Flas me katë siguri, sepse e njohë potencialin e çdo njëri nga ne në universitet, dhe me një qasje të duhur, do të kesh një armat njerëzish të përkushtuar, të cilët stemën Universitetit e Evropës Lindore, tanime e kanë vendosur si tatu në shpirtin e tyre. Për momentet e vështira, do të jap vetëm një këshill. Në ato çaste kur do të ngushtohen rrugët dhe gjërat mund të duken të pakapërcyeshme, mbillësit për një moment dhe përpiqu të shohësh ëndrat e studentëve tanë për të ardhmen, të kuptosh pritshmëritë e tyre për jetën dhe të ndjesh energjinë vibruese të tyre që mund të çajë male. Dhe tek atëherë çdo gjë do të duket e lehtë dhe do të hapen rrugë të reja që shikojnë për te. Të dëshiroj sukses, i nderuar rektor, dhe na prift e mbara të gjithëve. Ju falenderoj. Bravo. We are all witnesses of an historical event. We, attending in person, and all the others who are watching us right now online. It's truly an honor for me now to invite a bridge-building leader, a bright professor, the successful economist, and from this moment on, the new rector of Southeast European University. Të nderuar, ftoj për para jush, po qituani prisutni, imam qes, Dagopo Kanampredvas, rektorin e ri të Universitetit e Europës Juklindore, akademik Abdulmenav Bexhetin të drejtojë të pranishmive. Faleminderit, Buqe. Dear President of University Board, dear Members of University Board, poqituam predsedatel na vlada na Republika Makedonia, gospodin Zoran Zaev, ndëruar rektor Dika, rektor emeritus Abazi, ndëruar minister arsimit dhe shkencës, zoti Ademi, ndëruar minister Dauti, ndëruar deputete Kasapi, ndëruar avokati popullit zoti Mehmeti, dear ambassador of Italy in Macedonia, Mr. Romeo, dear head of OSCE mission in Macedonia, Mr. Goldstein, dear director of USAID in Macedonia, Mr. David, poqituam predsedatel na odbor dhe akreditacija akademik Kambovski, të nderuar rektor të Universiteteve Simotra, Universiteti Hasan Prishtina, profesor Dema, Universiteti Shtetërore të Tetovës, profesor Ameti, Universitetit Nën Tereza, profesor Polazhani, Universiteti Haçizeka, profesor Milaku, Universiteti Isa Boletini, profesor Musa. Poqituani rektori na Universiteti, Goce Dëlqev, akademik Boev, Universitet Kliment Ohridski, profesor Korunovski, prorektori na Ukim, profesor Angelova, poqituani predstavnici na drugite universiteti prisutni deneska tuka. Të ndërrua kryetar të komunave, zonja Arifi, zoti Pajaziti, diku në largësi, por e kam vretur, po, dhe të gjithë të tjerë përfaqësues të institucioneve publike dhe private që sot jeni me ne këtu. Poqituani predsedateli na Stopanska Komora, të ndërruar përfaqësues të dhomës veri prendimore, zoti Fejzi, të ndëruar afarist të daluar dhe miq të universitetit, po qituani predstavnici na NLB, grupacija të gospodin Argir, ndëruar staf i ujelit, student dhe miq të mi të institucionit ton, ndëruar profesor Malaj dhe kolegë tjerë, profesor Besimi dhe shumë të tjerë, si dhe profesor nga Universiteti i Shqipërisë. Nuk e shoh profesor Stefan Qiricin, ja ku është si zakonisht, në mbështetje tonë, të ndëruara mediume e ndëruara familje ime. Jo për polites formale, por për ndjenja shumë sinqerta, fillimisht më lejonit i adresoj disa falemderime të veçanta, përveç këtyre që i theksova më lartë. Falemderoj Senatin dhe Bordin Universitetit për besimin e dhënë dhe zgjedhjen time rektori i tretë i UEL-it. Falemderoj ideatorët dhe themeluesit të universitetit, fatkeqësisht post mortum, zotin Arber Gjaferi dhe Max van der Stuhl.
Falenderoj rektorin themelues të Universitetit Akademik Abazin. Dhe jam shumë i lumtur. Dhe sinqerisht jam shumë i lumtur që ai sot është aktiv shumë në mesin ton dhe zakonisht me këshillat e tij të urta e kemi mbështetje të madhe. Falenderoj Akademik Abazin. Falenderoj një herë institucionin ndërkombëtare, NGAT-ut, SHBA, Bashkinë Evropiane, shtetet e Europës jo anëtare të BE-s, por që kanë një participim shumë të rëndësishëm në këtë institucion, Fondacionin Soros, programin DAD Gjerman dhe shumë fondacione tjera të cilat në këtë rrugtim 17 vjeç na ndoqën pa rezervë. Pa ata, ky projekt nuk do të ishte sot këtu. Njëkohësisht një falëndrim shkon edhe te qeveria e kohës dhe gjitha qeveritë, përfshi edhe këtë aktuale të zotit Zaev. Për mbulnetin politik në etablimin aso kohë dhe sot për vazhdimsin e mbështetjes së saj. Golema blagodarnost do vllata në Republika Makedonia za vashata iskrena podrška, kako institucionalno, tako i materialno. Prvo poradi začuvanje na specifični od status na organiziranje i funkcioniranje na Univerzitetot na Jugoistočna Evropa. I второ, poradi materialnata podrška, bez razlika kolkava je ta simbolična, kon što vije rekovte, međutoa se nadevame deka ta će prodolži da se usoglasi so standardite, odnosno so javniot interes što nije go ispolnuvame tuka. Naše je, mi je da go isporačuvame javniot interes. Vaše će bide da go prepoznavate toa. I ne somne vam vo toa, gospodine Zaev. Blagodaram. Lista e emrave të botës akademike dhe menaxhëriale, të cilët nga ditët e para ishin me ne, është shumë e gjatë, sinqerisht është shumë e gjatë. Me gjithë rrezikun që të kem lëshuar dikë, për çka kërkoj falje paraprakisht, megjithatë disa emra të veçantë më lejoni që t'i përmend. Janë këto momente në cilët ne duhet të tregojmë mirënjohjen tyre. Duke filluar nga siç thash themeluesi, komisari i OSBE-s Max van der Stoel, aso kohë sekretari general, kryetari bordit zoti Farrington, profesori Jan de Groof, profesori Charles Reifsneder, ndërtimtarit dhe instaluesit të rendit dhe standardit që edhe sot e mbajmë me knaci inxhinierit Pil, kryetarit të ditë të bordit të Ujelit, profesori Dups, antarit të bordit profesor Zgaga, të tjerë miq dhe mbështetës ndërkombëtar, doktor Paul Foster, Matthew Hartman, dekanit të pare të shkencave dhe teknologjisë komunikative, profesorit Michel Burs, profesorit të pare në biznes Jerry Witt, David Jones, Michel Crepon, Randy Powell, Peter Rao, Gafar Mugal, Matthew Palakal, Dietri Wenzel, Dietmar Meyer, Paul Koch, dhe shumë personalitete tjera të doktorve të listës së honoris causave që ne i kemi në Universitetin tonë, përfshi edhe këto të ditëve të sotme si që janë profesor Benjamin Keating, Heather Henshaw, Andrew Guspit dhe të tjerë. Mbështetja regionale nga Universiteti i Tiranës, në veçanti Fakulteti Ekonomik me stafin e ti, të shkëlqyer, Universiteti i Prishtinës, në veçanti Fakulteti Ekonomik dhe Juridik, si dhe shumë koleg nga Universiteti Kirili dhe Metodi në Shkup, në veçanti Fakulteti Ekonomik, Juridik dhe AI Shkencave Informatike, ishin institucionet që asnjëherë nuk hezituan mbështetjen në këtë rrugtim tonë. Të gjithë ta së bashku dhe se cili individualisht në mënyrë të vetë, po thuaj dy dekadat e fundit, të jetësime kanë lënë bresat të veçanta, frimzime dhe influenca specifike në krijimin e opusit tim akademik. Edhe pse shumica prej tyre nuk janë më mene fizikisht, ata vazhdojnë të mbeten frimzuesit tanë dhe fundamenti këti institucioni që unë i pri tani. Kyrë jetë ka që impresif i kontribuesve direkt dhe indirekt, në zhvillimin e Ujelit, sot paraqet asetin tonë më të çmuar që unë kam nderin të menaxhoj. Sigurisht që një falëndërim i veçantë i takon të gjithë studentëve të diplomuar në Ujel. Ata janë 12.000. Që vazhdojnë të mbeten pala më interesuar e universitetit tonë. Falënderoj gjithë stafin akademik duke i përfshirë edhe ata që janë aktualisht me ne.
por që kanë hise të madhe në këtë projekt, stafin administrativ dhe gjokën që kontribrojnë në ngritjen dhe zhvillimin e këti institucioni. Falimderimi veçanë shkon të familja ime, Gjilna Ipja dhe fëmijët e mi, Edonën dhe Shefikun, që aqë shumë më mbështetën në këtë rrugëtim. Ju falimderit edhe njerë. Ndjehemi nderuar për të gjithë ju, të dashur, miqë, që ndani këto momente me mua. Njëkosish falimderoj edhe ata që s'jam prezent, po që në ndjekin në live stream. Janë të shumët. Sigurisht në jetë, çdo kush ndërton nga një ëndër të vetë. Jo gjithmonë ata realizohen më të parën, por nëse punoni me përkushtim, shanset janë shumë të mëdha ti përmbushni. Pikrisht në këtë kohë, 40 vjet më parë, sapo kisha kryer studimet e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Prishtinës asaj kohe, ëndra ime ishte suksesi mbi mesatar në studime. 3 vite më vonë, kur shpalla studenti gjeneratës në momentin e pranimit diplomës, studenti më dalluar dhe i bursës universitare, nga dekani asaj kohës, profesor Doganqiç më pyeti çfarë pretendon me këtë sukses në karrierën tuaj. Profesionist i dalluar, i thash, dhe pse në ndërdijen time kisha ndërtuar ëndrën akademike, po se pata guximin. Aso kohë distanca student-profesor ishte madhe, e të mos flasim për distancën student-dekan. Pas 15 viteve intenzive në botën profesionale, me shumë punë dhe përkushtim, bashkë me shumë shok dhe miq të miq, që shumica edhe sot janë prezent që i përshëndes, pikërisht 2 dekada më parë kalova në botën akademike. Po qituvani prisutni, bes po dëshka në muet përf mentor, po kojniot akademik Ksente Bogoev, akademik Taki Fiti, kako i naftoriot mentor profesor Atanasovski, o dukim, verojatno muet o akademsko patuvanje nema që da bide tolku uspeshno. Po toa i na mnogu drugi moj kolegi o dukim i od manu, im blagodaram od se srce za cela ta podëshka do sega. Muet počit kon nife veçen. Ajo që më bëm pak më specifik në rrëtimin tim, është se unë kur nuk ju shkëputa e snafit profesional. Ako më mbetem urlithse e komunitetit biznesit dhe akademis, dhe vazhdimisht këtë ua rekomandoj edhe kolegve të mi. Shumë më praktik, më inspirues, dhe më të pranushëm bëheni të studentët ku një orit tuaja teorike i lidhni ma ato praktike. Jeta reale posaçërisht e biznesit nuk funksionon si në libra. Librat edhe për shkak të natyres pedagogike, dhe edukative nuk preferohen të shkruajnë originalitetin e saj, për shkak të vrazhdësisë dhe sfidave që i ka jeta dhe biznesi. Rrugtimi im profesional, por edhe politik në moshë të re, që nga fillimet e tranzicionit në shoqërinë tonë, ku sistemi vlerave ishte në tjera nivele, më dha eksperienca që janë të pamundshme të përfitohen nga librat. Të gjitha arritjet e mia në jetë, që shumë kush, duke i vërtetuar vetëm sipërfaqësisht, mund t'i konsideroj të lakmueshme. Jo vetëm që nuk ishin pagabime, por edhe jo gjithmonë të arritura me të parën. Ska një rritë të përkryer, dhe unë gjithashtu. Por nëse nuk dorëzoheni dhe vazhdoni me shumë përkushtim, atë që nuk e arrini me të parën, do të realizoni me të dytën. Ju them me sinceritet, jo për modestinë time, por për realitetin e jetës. Disa ambicje që nuk arrita me të parën, i realizova me dytën. Kështu u bë edhe me pozitën e rektorit Rujelit. Që të mos përmend edhe shumë pozita tjere. Prandaj, tentoni sërish. Don't give up. Megjithatë, të dashur miq, asnjë profesion nuk më ka përmbushur shpirtërisht më shumë se krijimi dhe ndarja e dijeve me të rritë. Arsimi cilësor i rrive mbetet ADN-ja jonë personale. S'ka knatësi më të madhe se kur i shoh ata të inspiruar, të motivuar, ashtu të ndërtuar mirë profesionalisht, sot i takojmë gjithandej, nga sektori privat dhe kompanitë elitare, deri të institucionet më të lartë shtetërore. Këtu midis nesh, krah shumë tjerëve, gjendet një nga studentët e mia të një dekade më parë, Nora Aliti. Pas një mandati të një deputete shembullore, ajo drejton sot institucionin më fundamental të një ekonomie tregut, Komisionin e Letrave me Vlorë. Urime, Nora! Prezident dhe gjithë ju të pranishëm, në munges të hapsirës kohore me Leonit nënvizoj vetëm disa nga arritjet tona institucionale për këto 17 vite.
Универзитетот на Југоисточна Европа како уникатен модел не само во земјава, туку и во пошироките регион, произведе мултикултурни и повеќе јазични резултати, толку многу потребни на земјата, како и во Балканот во целина. Ова успешна приказна и овај модел треба да биде пример за потикнување вакви европски вредности да се поддржуваат постојано. Бит димлет миите дипломуар, мењи пенсушмари специфики шумтелард, се месатарија регионите де вендит на вечанти. Си пас евиденцаве пра фактике та шербими тон та кариерес, рез 10% студентве тон посуај пунсоген, че на витине пар пас дипломимит. Ефекти шум фишимит, апо мултипликимите влераве ош мајрен сишам се са ветки ефект филестар. Аломни ујелит ош дашмуар гјithандеј на гјitha нивелет, да нам визој диса притире. На нивелет академике ме докторатура дhe магистратура прендим орет ангажуар на преуниверситетет репутативе на прендим. На нивелет менеджериале кеми на евиденцеве персонале за венц президент të бордеве të компаниве të ndryshme përfshia dhe ato ndërkomtare. Apo бордет екзекутиве të компаниве, банкаве, шоќиве, сигурими dhe бизнесеве тjera елитаре. На ато qeverise në секторин публик, nga депутет, за венц криминистра, министра, dhe drejtues të institucioneve publike me cilët ne krenohemi. Deri të ato ndërmarse, themelues dhe pronarë të kompanive, do të kisha thënë, do shta edhe perandori biznesi sot në region. Me këtë rast, hapsira është ngushti përmendim emrat e tyre, por unë e duke qenë interaktivisht në komunikim me ata, ju them të drejtën, krenohem me ata ashtu si që ata krenohen me amblemën tonë që e mbajnë. Shumë prindër dhe farëfisë të tyre sot janë prezent mes nesh, disa edhe personalisht isho. Një pjesë e mirë e tyre në ndjekin edhe nga distanca. Komponenta e tretë është që duhet të nënvizoj është përgjithsia shoqërore që ne e kryojmë. Për masat e kësaj përgjithsia shoqërore ka nisur nga plani akcionar klimaterik me projekte të realizuara në energji alternative, si që është parku i energji solare, ndërtesa inteligjente energjetike, instalimet e matjeve të ndotjeve, dhe deri të reduktimi i ashtu quajtur printimeve duke i zavencuar me platformën digitale elektronike. Digitalizimi i proceseve, ato administrative e shërbise, nga planifikimi, realizimi dhe deri të raportimi elektronik, po ashtu edhe ato akademike si administrative, si që është platforma Google Classroom, deri të raportimi rezultateve individuale dhe për momentin, ju informoj se jemi duke zhvilluar dhe dizajnuar me profesor Radeskin modelin e kompetencës digitale e cila është në përputhje me direktivat e BE-s 2020. Ta kada prvo to insistiranje koja që počneme usoglasuvanje na ovje standardi so Evropska unija, adresat a vje poznate početivan premijere. Prezident, dhe gjithë ju të dashur mi që jeni prezent dhe landiqni. Sfidat arsimit në përgjisi dhe ati të lartë në veçanti bëhen gjithë një më të shprehura. Si shtha edhe rektori Dika, janë disa prityre që unë do t'i nënvizoj. Derdhja e populatës drejt përëndimit me një jetë në kërkim të një jetë më të mirë, është vetëm pasoj e vështërsive materiale dhe financiare, por jo vetëm kaqë. Një numër i madh i familjeve dhe individve vazhdojnë të shpëngulen në kërkim të arsimit më cilësor. Mënyra e vetme për të zbutur intensitetin e këtij egzodusi akademik është ngritja dhe përmirësimi i cilësisë së arsimit. Andaj, fokusi im prioritar mbetet në standardet e cilësisë, në të dy krahat, si në mësimdhënie ashtu edhe në hulumtime. BE-ja dhe hapësira evropiane e arsimit lartë kanë ndërtuar të ashtuqyrë sistemin e standardeve dhe vlerave të veta të cilësisë në tre dimensione, në atë të cilësisë së brendshme, cilësisë së jashtme dhe agjencionin që monitoron dhe vlerëson atë. Në strategjinë e saj të fundit, Beyond 2020, ajo krijon sinergjinë midis këtyre dy krahëve, hapësirës arsimit lartë dhe hapësirës evropiane për hulumtime. Arsimi liberali është si një buqet e instrumenteve intelektuale, krahas përgatitjeve profesionale ka për qëllim të krijoj ndjenjen për përgjegjësi edhe më të madhe shoqërore, empati dhe kuptim për jetën në të mirë të njerëzve.
Me këto objektiva që krijojmë vlera dhe interes publik, ne do të mund të arsyetojmë investimet e bashkisë ndërkombëtare dhe asaj vendore njëkohësisht. Analizat shkencore, por edhe kërkesat e komunitetit të biznesit, dëshmojnë për asimetrinë e tregut të punës, jo vetëm në strukturën e profileve, por edhe në përmbajtjen e ideve dhe shkaftësive që krijojnë studentët në procesin arsimit të lartë. Fokusi im prioritar do të mbetet në ristrukturimin programor akademik, si dhe në rafshin horizontal, po ashtu edhe në atë vertikal. Një aspekt të veçantë në këtë kontekst paraqet ashtu quajtur kufiri gjeografik i tregut të punës. Në trendet e emigrimit të vazhdueshëm, tregun e punës duhet ta konsiderojmë në kontekst më të gjerë gjeografik. Nëse nuk mundemi ta ndalim eksportimin e fuqisë punëtore, së paku ta bëjmë atë më të cilësuar dhe kualifikuar, edhe më shumë vlerë të shtuar, që në eksport të realizojmë vlerën e shtuar. Hulumtimet dhe analizat e ndryshme shkencore do duhet të fokusohen në shumë fusha, tema dhe çështje me impakt relevant, për të përmirësuar cilësinë e jetës së shoqërisë në prioritetet e rankuara, duke filluar nga rrafshi lokal, pastaj regional dhe global. Pra qasja jon është ashtu quajtur global. Mendoni globalisht, veproni lokalisht. Qendra e biznesit dhe inovacioneve sapo informuar si entitet përcjellës në universitetin ton, ngërthem parkun teknologjik në vete që numëron rreth 20 kompani me shumë potencial të ri dhe inovativ. Reinovacionet permanente mbeten nevojë e jona imanente. Ujel me infra dhe superstrukturën që ka krijuar do të shndrohet në platformë idesh që mund t'i mbani me vete kado që shkoni. Antar të Senatit, President dhe antar të bordit, si rektori tretë ujelit, premtoj se do të bëj përkushtimin tim maksimal për të vazhduar dhe rritur vlerat e lartë theksuara. Sfidat e qëndrueshmërisë financiare të institucionit ton do t'i menaxhoj me prudentizëm maksimal, transparencë të lartë, llogaridhënie menaxherale dhe eficiencë maksimale të mundshme. Shpresoj në mbështetjen e bashkisë ndërkombëtare si dhe institucioneve vendore, në funksion të njohjes së vlerave publike që i krijojmë në të mirën tonë publike. Pas përmbushjes së misionit bazë, mbasi ka edhe ide për internacionalizimin e plot të ujelit, por sigurisht kjo pasi të gjendet modeli qëndrueshmërisë financiare dhe ndoshta në një Evropë të nesërme të bashkuar ku do jemi ne pjesë e saj. Ju falënderit, vi blagodara mushtetnash. Thank you very much. Në ngjarjen e sotshme kaq të rëndësishme për universitetin ton, rektori i Universitetit të Tetovës, profesor doktor Vullnet Ameti, sjell një dhuratë në shenjë urimi rektorit ton të Universitetit të Evropës Juglindore, duke i dëshiruar shumë suksese në këtë rrugtim. For your presence here today. Ju falemderit, vi blagodarime. Please join us to an organized cocktail at the terrace of the university. Ju presim në një koktejl të organizuar tek terasa universitetit. Mirupafshim.